Përshëndetje të gjithëve. Shpresoj se t'ja keni kaluar mirë. Unë jam Sonik dhe sot do t'ju lajmëroj që çdo të diel do të ndiqni podcastin tim në ALBToons. Në tematikat e Sonik do të zhvillohen quiz, tema të ndryshme rreth profesioneve, intervista, sugjerime për lëra dhe fakte të ndryshme për botën dhe kafshët. Më ndiqni për të argëtuar me mua dhe mbi të gjitha të zbulojmë gjëra të reja. Nëse jeni të rinë në ALBToons, mos harroni të bëni subscribe dhe shpërndani punën tonë me miqtë tuaj. Shihemi të dielën!